Lëvizja vetëvendosje vazhdon të përballet me dorëheqjen e deputetëve të saj, duke thelluar edhe motej për çarjet brenda partisë. Pas largimit të shumë diskutuar të kreut të komunës së Prishtinës, Shpend Ahmetit, pak ditë më parë, deputetja Besa Baftiu ka njoftuar se ka paraqitur dorëheqje nga të gjitha funksionet brenda lëvizjes vetëvendosje. Baftiu ishte pjesë e drejtimit të degës së kësaj partie për qytetin e Gjilanit në Kosovë dhe antare e Këshillit të Përgjithshëm. Në letrën e dorëheqjes së publikuar në Facebook, deputetja shkruan se arsyeja e largimit lidhet me rezultatet e dobta të vetëvendosjes në Gjilan në zgjedhjet e fundit lokale. Sipas saj, kreu i lëvizjes Albin Kurti nuk ka paraqitur vullnet të parandaloj largimet e antarëve që kanë shfaqur pa kënaqësi deri më tani. Po ashtu partia po përballet me mungesën e frymës demokratike. Të njëjtat arsye largimi ka paraqitur dy ditë më parë edhe kreu i Prishtinës Shpend Ahmeti. Lëvizja vetëvendosje cilësoi largimin e tij si të gabuar, duke thënë se Ahmeti zgjodhi të mbajë anën e atyre personave që punojnë kundër lëvizjes. Më shumë se një muaj më parë ish kreu i vetëvendosjes, Visar Ymeri, dhe dorëheqja ndërsa në krye të partisë u rikthye Albin Kurti, lëvizja e cila u pasua me dorëheqjen të disa antarëve të kësaj partie.